Nga janari këti vitje deri më tani në komunën e Ferizajt, si pas statistikave të policisë, janë shënuar rreth 630 aksidente trafiku. Bazuar në të dhënat e policisë, këtë vit kanë ngritje të numrit aksidenteve me fatalitet, krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit para prak. Policia thot se aksidentet po ndodhin si pasojë mosprishtatjes së shpejtësisë me kushtet e rrugës dhe fluksit të madh të automjeteve. Brahim Shatrolli nga njësiti i trafikut rrugor bën të ditur se kanë hartuar një plan operativ me qëllim të parandalimit të aksidenteve. Po nëse flasim për 6 mujorin e parë të vitit 2017, krahasuar me atë raport të vitit 2016, ne kemi pasur një ngritje të aksidenteve me fatalitet. Fatkeqësisht, mirë po morëm përgjithësi aksidentet, ne kemi pasur një ngritje të lehtë, vetëm 3%. Po shqetësuese është ajo të aksidentet me fatalitet, që kemi dy më shumë se vitin e kaluar. Që jemi në proces një plani tjetër që do të hynë fuqi nga data 20, lidhën me parandalimin e aksidenteve, mirë po me gjitha ta e cekëm edhe ma parë që numri i madhi automjeteve shpesh herë shkakton edhe koluna, mirë po policia e trafikut gjithherë do tjetë në operem dhe do të vepran aty ku është nevoja që të liran komunikacionin. Ndërkaq vozit si duke qenë të vetëdijshëm që shpejtësia është ajo e cila po shkakton aksidente, thonë se patrullimet e policisë në përrug duhet të jenë më të mëdha. Po shkaktor kryesor për aksidente mendoj që është shpejtësia, te kalimi i shpejtësisë. Për shkak se rrugë të prej Prishtinës deri te QMI-a është me 3 korsi, është mundësia më e mirë e zhvillimit të shpejtësisë, ndërsa prej aty deri në Ferizaj është një rrugë mjaft e ngarkuar dhe është domethënë vetëm një shirit, një kahur. Kështu që mundësia për me bo aksidente është më e madhe. Kështu që të me pas shumë kujdes shofert, sidomos tash pjesën e verës, mos me u ngut shumë sepse po shkakton jetrat pa nevojshme. Domethënë është shumë e shtirë me edhe ndikush jetën në komunikacion kur është duke kryer një veprim ditor, edhe më kthy në arkivol më shumë. Mund vjen mirë që i bojnë ka shumë kontrolla. Mas pare që edhe qa shumë qarkullimi që i bëhet këto, që i bëhet rëndësia të sani prishin edhe rrugët, a më kështu më vje mirë që edhe nuk fërfollojnë gjinja shumë, e kështu më mirë edhe ma shumë e bo kontrola nuk o kom keq, edhe ma shumë. Qëre, vendet tjera i kam pak ma shtremu në ligjet sa këto, po shola vje edhe këto si kur atje. Se këto ma e keqe që jashtë, i grojnë pak pa men, tani sidomos edhe tja është këtë vinë, atër edhe ma shumë bon, po do të më shtremu ka pak. Po garant, po shumica që kanë ortios. Që ata e ngarkojnë komunikacion. Sa të respektoni ju shenjat e komunikacionit? Monume. Sa do pa. Sot mujna, në ato tonë, në për vete se kam lehen, zdi me vëzit. A kë vëzit? A vetë kur ti shef atruat të policisë, në dalë sën apo shkon vazhdimisht? Ja, ja. Jo, vazhdimisht, se më në që... Me që lu paj pojtë. E pëse me në që ku pon qëtu aksidente qdo ditë? U bon, se, si Shqyrë për kohë, shabit, shumë i ta. Si respektojnë, ta një ndodhën, për të ato. A më në që policia kontrollojnë ashtu sa duhet? Po, normal, shumë. Bazuar në statistikat e policisë vetëm gjatë ditës së sotme në territorin e Republikës së Kosovës, kanë ndodhur 46 aksidente, prej tyre një me fatalitet, 12 me të lënduar dhe 33 me dëme materiale.